अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन सय्यिदिना व नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। Gjithfalëmën ndërimet dhe lavdrimet ja shprehim vetëm Allahut Azza wa Jall. Vetëm Allahun e falënderojmë për çdo mirësi që na ka dhuruar dhe vetëm prej Tij ndihmë kërkojmë për çdo nevojë që kemi në jetën tonë. Dhe vetëm nga Allahu Azza wa Jall kërkojmë falje për mëkatet që i bëjmë gjatë ditës apo gjatë jetës tonë. Dhe i dërgojmë salavat dhe selame për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të pastër dhe të ndershme, shokëve të tij besnik dhe gjithëve atyre të cilët ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. E lutim Allahun Azza wa Jall që edhe neve të na mundsojë që të jemi pasues të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të na mësojë për asaj diturisë që nuk e dim, të na mundsojë që të punojmë me dituri që e mësojmë. Dhe lutim Allahun Azza wa Jall që të na shtojë edhe me shumë diturinë. Shikues dhe ndëgjues të nderuar, sonte me emrin e Allahut Azza wa Jall do të flasim për një lloj nga llojet e ibadeteve. Sonte me emrin e Allahut Azza wa Jall do të mundohemi që t'i folim disa fjalë për një lloj prej llojeve të ibadeteve që na tregon Allahu Azza wa Jall në Kur'anin e Kerim edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me rëndësinë e këtij lloji të ibadeteve. Sonte inshallah do të flasim me temën vlera e duas. Do të shohim se sa ka vlerë lutja dhe duaja e robit të Allahu Azza wa Jall. Dhe inshallah do të mundohemi që me fol dhe me tregua se siç besimtarit duhet të i lutet Allahut Azza wa Jall. Dhe inshallah do të tregojmë se çfarë të mira i sjell duaja e robit besimtarit në këtë dynjan varr dhe në ahiret. Sonte me emrin e Allahut Azza wa Jall, inshallah do të shohim se çka na ka mësuar Allahu Azza wa Jall dhe çka na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me duan. Sa i përket duas, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith, "Ad-du'a huwa al-ibada." Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha vërtet namazi është ibadet, edhe vërtet namazi është ibadet, vërtet agjerimi është ibadet, vërtet zeqati është ibadet, vërtet haxhi është ibadet, vërtet respektimi i prindërve është ibadet, vërtet urdhënimi për të mirë dhe ndalimi nga e keqja është ibadet, vërtet lufta në rrugën e Allahut Azza wa Jall është ibadet, vërtet dhikrit të përmendurit të Allahut është ibadet. Pra ka shumë lloje të ibadeteve. Mirë po tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a doni me ditë se cili është ai ibadeti i vërtet? Tha pejgamberi sallallahu, a doni me ditë se cili është ai ibadeti i vërtet? Tha pejgamberi sallallahu, "Ad-du'a huwa al-ibada." Kreta ato që i përmendëm, kreta jon ibadete. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na mëson dhe po na bën me dije dhe po na thot se ibadeti më i plot, ibadeti më i mirë të Allahu Azza wa Jall, tha është lutja, apo në esencë lutja është ai ibadeti i vërtet. Për këtë arsye vëlla dhe motër e ndershme, ndëgjoj sonde, mundohu që të njoftohesh me këtë ibadetin e vërtet. Do të shohim se çka na mëson Allahu Azza wa Jall dhe pejgamberi sa. Pra pejgamberi sa po na thot se ibadeti i vërtet është duaja. Pra edhe namazin që e bëjmë në realitet edhe namazi është dua, për arsye se ne kur e falim namazin, pejgamberi sa na tregon me hadithe se thot la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Tha s'ka namaz ai i cili nuk e lexon suratul Fatiha. Pra pejgamberi sa na tregon se namazin që ne e bëjmë, nëse nuk e këndojmë elhamin, atëherë nuk kemi namaz. E na kur e këndojmë elhamin, çka them suratul Fatiha kur e këndojmë? Pra e kemi obligim 17 herë brenda natës dhe ditës me lexue elhamin, ndërsa me sunet edhe me vitër 40 herë brenda natës dhe ditës e lexojmë elhamin. Çka bëjmë nëpërmjet elhamit?
na e lusim Allahun azza wa jall. Fillimisht e falemendrojmë Allahun, pastaj e lavdrojmë Allahun azza wa jall, pastaj na i thona iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. O Zoti jon, vërtet ne ty të adhurojmë, vërtet adhurimi të takon vetëm ty dhe askujt tjetër pas teje. Mirë po, mas iyyaka na'budu, thona iyyaka nasta'in, thona o Zoti jon, kërkojmë ndihmë prej teje, të lutemi ty që ti të na udhëzosh në rrugën e drejtë. Pra namazi është ibadet dhe namazi është lutje. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam po na thot se ibadeti i vërtet është me ju lut Allahut azza wa jall. Gjithashtu, sa i përket lutjes, Allahu azza wa jall na thot në Kur'anin e Kerim: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib." Tha ja Muhammed, nëse ty të pyesin robët e mi për mu, sigurisht robëve të mi ju intereson që të dinë për mu, atëherë ti tregoju dhe thuju fe inni qarib, tregoju atyne se unë jem afër tyre me dijen time, unë jem afër tyre me shikimin tim, unë jem afër tyre me ndëgjimin tim. Pra Allahu azza wa jall është afër robëve ti, me dëgjimin e ti, me shikimin e ti, me dijen e ti, edhe asgjë nuk i ikën shikimit Allahut azza wa jall. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allahu azza wa jall po thot, tregojo Muhammed sallallahu alaihi wasallam ummetit tënd se Zoti yt është ai i cili i përgjigjet lutësit kur lutësi lutet Allahut azza wa jall. Pra Allahu është afër teje me ndëgjimin dhe shikimin e ti. Ai të ndëgjon dhe të shikon se siç i lutesh ti atij. Për këtë arsye, lutju Allahut azza wa jall për çdo nevojë që kije. Gjithashtu, sa i përket duas, Allahu azza wa jall thot në suratul Ghafir: "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Edhe tha Zoti juaj, ud'uni astajib lakum. Tham lutuni mu, lutni Allahut azza wa jall për çdo hall edhe për çdo nevojë, edhe për çdo brang që keni. Nëse doni më u largua ato, edhe nëse keni nevoja, nëse doni që Allahu më u plotësojë nevojat e juaja, atëherë lutni atij pasanikut, atij me të cilin nuk i shterët pasania. Allahu azza wa jall thot: "Innal ladhina yastakbiruna an ibadati." Vërtet ata të cilët nuk dëjnë mju lutë Allahut azza wa jall, vërtet ata të cilët e shohin vetën se janë të pamvarëm për madhrinë e Allahut azza wa jall. Tha Allahu azza wa jall, tha ata janë mendje mdhej, ata e mendojnë se ata nuk kanë nevojë për Allahun azza wa jall. Mirë pa Allah tha, a e dini se ku është vendi i mendje mdhejve, ku është vendi atyre të cilët paraqiten edhe nuk nënshtrohen dhe nuk i parulen dhe nuk i luten Allahut azza wa jall. Tha se yadkhuluna jahannama dakhirin. Tha bonjo me dija atyre, tregoju se vend banimi i tyre do të jetë Jehennami, edhe tha do të jenë të poshtruar zjarmin e Jehennamit. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na bën me dije me një hadith dhe na thot: nëse ne nuk i lutemi Allahut azza wa jall, Allahu hidhrohet me ne nëse ne nuk e lutemi Allah. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse ju nuk e luteni Allahun azza wa jall, Allahu hidhrohet pse ju nuk po i lypni Allahut azza wa jall. Pse Allahu azza wa jall hidhnohet? Për arsye se ti me mos lutjen tënde ndaj Allahut, ti paraqitesh se ti je i pamvarur dhe i panevojshëm për Allahun azza wa jall. Allahu ka dëshirë që ti lutet. Por ata tha poeti, tha Allahu i dhënohet kur ti nuk i lutesh, ndërsa biri i Adamit i dhënohet kur ti i lypi shumë. Allahu i dhrohet kur ti nuk i lypish Allahut azza wa jall, ndërsa biri i Adamit hidhrohet kur ti i lypi shumë. Pra kupton diferencën mes madhrisë së Allahut azza wa jall. Allahu ka dëshirë që ti vazhdimisht ti lutesh atij për çdo nevojë dhe për çdo hall që e kije, e ai inshallah që të përgjigjet edhe atij kur nuk i shterët pasania. Gjithashtu, sa i përket lutjes, transmeton Imam Muslimi një hadith kutsi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përcjell këtë hadith prej anës së Allahut azza wa jall. Pejgamberi sallallahu e tregon hadithin, e
e transmeton prej anës Allahut Azza wa Jell, që Allahu ju drejtohet robëve ti dhe i thot: Ja ibadi, kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. Tha o ju robët e mi, o ju robët e mi në përgjithësi, thot gjithse cili nga ju, tha është i humbur, gjithse cili nga ju është i humbur, për vetëm sa ato të cilin unë e uzoj. Për këtë arsye, tha Allahu Azza wa Jell, kërkoni nga unë udhëzimin e unë do t'ju uzoj në rrugën e drejtë, në rrugën e cila përfundimin e ka xhennetin e Allahut Azza wa Jell. Pastaj tha Allahu Azza wa Jell në hadithul qudsi: Ja ibadi, kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Tha Allahu Azza wa Jell: o robët e mi, tha gjithë se cili nga ju është i uritur, për vetëm se unë ato që ushqej. Për këtë arsye më kërkoni mu që unë t'ju ushqej, e unë do t'ju ushqej juve. Gjithashtu tha Allahu Azza wa Jell: o ju robët e mi, tha gjithë se cili nga ju, tha është i zbathur, për vetëm se ato i cili unë e veshi me petkat që Allahu ja ka dhuruar robëve ti. Për këtë arsye lutnu mu që unë t'ju dhuroj nga petkat e dunjas dhe të ahiretit. Pastaj tha Allahu Azza wa Jell në hadithul qudsi, tha o robët e mi, ndëgjoni o robët e mi, ju të cilët ja kini kthye shpinën lutjeve ndaj Allahut Azza wa Jell, ju të cilët mendoni se s'ka Allahu çka më dhurua juve, ju të cilët mendoni se nëse Allahu ju jep diçka, e pasit ju jep ati do t'i shtarët pasënia. Ndëgjoni se çka thot Allahu Azza wa Jell. Tha Allahu Azza wa Jell: law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Tha Allahu Azza wa Jell, dine se po t'ishte kon i pari nga ju deri te i fundit nga ju, pra me pas dal njerju prej Adamit a.s., prej njerëzve tjerë që do t'jetojnë deri në ditën e gjykimit, prej njerëzve dhe prej gjinve, tha me pas dal me një rafshtin, me një vend të rafsht, tha dhe me pas lut mu për çdo nevojë që kini. Tha unë jam pasaniki, tha unë jam ai pasur i cili jam në gjendje se cilit mja plotësuat çdo dëshirë. Tha edhe a dini se kjo plotësimi jam i këtyne dëshirave, a e dini se e pakson pushtetin dhe pasonin teme. Tha sa mundën me paksua, me shti një gjyrpon det, edhe me marë uj prej detit e gjyrpona. Sa e pakson kjo gjyrpona ujnë e detit, tha qaq mundën me ma paksua. Gjdo kërkes e juja, prej Adamit a.s. derin kiamet njerëzit dhe gjine qka kanë me jetua, kret me mlut qka të kanë dëshirë, tha jem gjandje kretve mju përgjigj, dhe kjo s'ma pakson as pak pasonin. Pra kjo është Allahu Azza wa Jell, kjo është Zoti yt, i cili nuk e mshef pasanin, po e shfaqen pasanin, nuk e shfaqen fukarallekun e me mshef pasanin, si kur qysh bëjnë njerëzit të cilët e mshefin pasanin e shfaqin fukarallekun. Ndërsa Allahu Azza wa Jell paraqitët dhe thot: o ti robi jam, pse ti nuk më njohish mu, pse ma ke kthye shpinën mu, pse s'po dish mi lyp të mirat tua prej anës Allahut Azza wa Jell, prej pasanikut i cili nuk i shtarët asnjëherë pasania. Por ata Allahu Azza wa Jell i than Kurani Kerim: ja ejuhan nas antumul fuqarau ila Allah. Tha ju njerëz, tha ju jeni të varfër për Allahun Azza wa Jell. Tha ju njerëz, tha ju nuk jeni të varfër për njerëzit në përgjithësi. Tha po ju jeni të varfër për Allahun Azza wa Jell. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Ndërsa Allahu është ai pasuri i cili nas një qas nuk i shtarët pasania ti. Pra Allahu është ai pasuri i cili i thirrën robët e tij që ti lutën madhrisa Allahut në mënyrë që Allahu t'ja plotësojë dëshirat e tyre në dynja dhe në ahiret. Gjithashtu, sa i përket vlerës lutjes, transmeton Imam Tirmidhiu nga Abdullah ibn Abasi, Allahu qoftë i kënaqur, ma Abdullah ibn Abasin dhe Abasin, Allahu qoftë i kënaqur me ata të dy. Thot Abdullah ibn Abasi, tha një ditë prej ditëve, isha me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam.
Tha dhe isha hy për pranë mbrapa pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ndeve. Tha dhe duke hecë rrugës, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam deshti me mi dhanë disa këshilla dhe me mësua, edhe me mësua ummetin e tij. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja gulam, tha o ti voglush, inni uallimuke kelimat, tha unë kam të mësua ty sot do fjalë, tha do të mësoj sot do fjalë, e majnë mend mirë dhe jeto me to. Ihfadhillaha yahfazke, tha ruja Allahun, Allahu do të ruje ty. Kanë thënë dietarët islam komentin e këtij hadithit, ruja Allahun është për qëllim, ruj urdhnat e Allahut azza wa jall, mos i lëmet ik urdhnat e Allahut azza wa jall, kujdesu mirë për urdhnat e Allahut azza wa jall. E nëse kujdesesh ti për urdhnat e Allahut, Allahu do të kujdeset për ty, Allahu do të ruje ty, Allahu do të ketë ty në kujdes. Pastaj tha pejgamberi sa sam, ihfadhillaha tajidhu tujahak, tha ruja Allahun, ruj urdhnat dhe kufijtë e Allahut azza wa jall, do të gjindet Allahun çaste kritike, kur të jenë momentet vështira të jetës tënde, Allahu azza wa jall do të gjendet pranë teje me ndihmën e tij dhe mëshirën e tij. Pastaj tha pejgamberi sa sam, e mësoi Abdullah ibn Abbasin dhe i tha, wa idha sa'alta fas'alillah, tha nëse ke dëni nevojën këtë jetë, dhe sigurisht se ne kemi nevojë, tha atëherë mos ju lut askuj pos Allahut azza wa jall, tha mos ju lut askuj për pos Allahut azza wa jall, wa idha sta'anta fasta'in billah, edhe nëse ke nevojë për ndihmë, atëherë mos i kërkon ndihmë askuj pos Allahut azza wa jall, ti lutju Allahut, e Allahu do t'i bëjë se bepët në këtë dynja, dhe ka me të ardhë ndihma Allahut azza wa jall. Pastaj në fund hadithit ja thot pejgamberi sa sam, këto fjalë Abdullah ibn Abbasit dhe i thot, o voglush, thënë dhe gjë që ka për thëmë, thot dije se mu më ledh kret bota, mu më ledh kret njerëzimi, edhe me dasht me ta ban një të mirë dë vogël, qofta po të madhë, tha s'kan mundësi, tha me ta ban atë mirë, pa desht Allahu azza wa jall. Edhe tha dije o voglush, tha se mu më ledh një kret njerëzimi, edhe me desht tha me ta ban një dëm, tha s'kan mundësi me ta ban, vetëm nësa Allahu donë që me të ra ty ajo e lik. Për atë në fund pejgamberi sa më tha, rufi'atil aqlam, tha lapsat që i kanë shkrua se qka ka me ndodh për mu dhe për ty derin ditën e gjykimit, tha ato tha ma nuk shkruin, tha ato njëherë kanë shkrua se qka ka me ndodh për ty e për mu, derin ditën e gjykimit, tha dhe ma jën ngrit nuk shkruin, tha dhe fletat ku kanë shkrua lapsat, tha janë terë, tha dhe ma nuk mundën me ndryshua diçka, jashtë asaj që e ka shkrua Allahu azza wa jall me të ndodh ty e mu. Për këtë arsye vlla dhe motër e ndershme, kur të kije dëni hall dhe dëni nevojë, atëherë drejtoju Allahut azza wa jall, lutju Allahut që Allah me t'i plotësue dëshirat dhe kërkesat e tua, e inshallah Allahu do t'i çoje se bepët, edhe do të vjen ndihma Allahut azza wa jall pa pikë dyshimi. Gjithashtu sa i përket duas, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me një hadith që e transmeton Ebu Davudi nga Selman el Farisi, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha vërtet Allahu azza wa jall, tha Allahu është ai i cili turpërohet për robët e tij, edhe Allahu është bujar, tha Allahu turpërohet nga robi i tij, që robi i tij ti ngraje duart edhe ti lutet Allahut, e Allahu t'ja ktheje duart e tij bosh. Tha pejgamberi sasam, vërtet Allahu është ai i cili turpërohet edhe është bujar, tha i vjen turp Allahut që ti më lut atij, e ai me të kthye duart bosh.
Pra ky është Allahu Azza wa Jall. Pra Allahu të vjen turp që ti të ngrajsh duart dhe ti lutesh atij. Nëse je ti një njeri i cili je bujar, po ki edhe nder, ki edhe turp, të vjen turp që të vjen në një njeri të kërkojet e ti ta kthejsh duar bosh. A thu vallë, nëse ka këso lloj njerëz në këtë dynjë, cili është shembulli i Allahut, Allahu i takon shembulli më i lartë. Pra Allahu turprohet nga robët e tij, që ata miu lut, ai mos miu përgjigj. Gjithashtu, sa i përket vlerës e duas, transmeton Imam Tirmidhiu nga Ebu Hurajra, Allahu qoftë i kënaqur me Ebu Hurajra, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men sarrahu an yastajib Allahu lahu inda ash-shada'id wal karb falyukthir ad-du'a fi ar-raha." Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili dëshiron që të i përgjigjet Allahu kur është ky në gjendje kritike të jetës tij, edhe kur ka branga të rënda në jetën e tij, tha ky në ti lutet Allahut kur është rahat. Nëse duhesh që Allahu me të përgjigj në gjendje kritike, edhe nëse ke dëshirë që me të përgjigj Allahu kur kje branga, atëherë ti bën zakon dhe lutju Allahut kur je në gjendje rahat, e Allahu do të përgjigjet ty kur ti je në gjendje kritike. Por ato pejgamberi sa më tha në një hadith, tha njifa Allahun kur je rahat, tha njifa Allahun kur je rahat dhe kur s'ke branga dhe mërzi dhe probleme. Tha Allahu do të njehe ty në momente kritike, Allahu do të njehe dhe do të ndihmoje ty kur t'je në momente kritike. Për këtë arsye, vëlla dhe motër e ndershme, mundohu që vazhdimisht të lutesh Allahut Azza wa Jall. Në Ramazan dhe jashtë Ramazanit, vazhdimisht ta bësh traditë që ti lutesh Allahut Azza wa Jall, që ta paraqesësh varfërinë tënde para madhrisë së Allahut Azza wa Jall, që ti tregosh Allahut Azza wa Jall se vërtet ti je rob i dobët, edhe ti pa Allahun nuk ke mundësi që të jetosh asnjë çast në jetën tënde. Gjithashtu, sa i përket vlerës së duas, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba." Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po na mëson se si më lut Allahut Azza wa Jall. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lutni Allahut edhe të jeni të bindur se Allahu ka më përgjigj juve. Tha lutni Allahut edhe jeni të bindur se Allahu ka më përgjigj juve. Jo më lut Allahut edhe me thonë që unë ju luta Allahut dhe Allah nuk më përgjigj mu. Jo, nëse ti mendon kështu, atëherë ti e ke shumë gabim dhe ka mundësi që për hatër të këtij mendimi që e kije, Allahu mos më të përgjigj ty lutjeve tua. Mirë, po si duhet më lut Allahut? Ti lutjo Allahut edhe laja lutjet e Allahut Azza wa Jall. Ti lutjo Allahut në krye punën tënde edhe laja lutjet e Allahut Azza wa Jall. Për ato ka thonë Omeri radiallahu anhu. Tha Omeri radiallahu anhu, tha nuk e kam dert hiq, sa mi pranon Allahu lutjet e mia apo nuk mi pranon. Tha nuk është kjo puna jeme, nuk është kjo gajlja jeme, sa mi pranon Allahu lutjet apo nuk mi pranon. Po tha Omeri radiallahu anhu, tha unë e kam gajle, sa ma mundëson Allahu mi ngri duar dhe mi u lut ati. Tha për arsye se nëse Allahu ma mundëson me ngri duart e mia dhe mi u lut ati, tha Allahu sigurt mi pranon mu lutjet e mia. Për arsye se siç ka thonë Allahu Azza wa Jall në Kur'anin e Kerim, huwa al-awwalu wal-akhiru huwa adh-dhahiru wal-batin. Tha Allahu Azza wa Jall, është Allahu i pari i cili s'ka fillim dhe është Imrami i cili s'ka mbarim. Thot Ibn Qayyim el-Jauzi, Allahu është i pari i cili ta inspiron ty mju lut ati me llojet e lutjeve që ti lutesh ati. Tha dhe është Allahu ai cili është ban gati me ti pranue, ti pranon lutjet që t'ja ke ban, për arsye se mos me pas vendos Allahu me ti pranue lutjet,
atëherë nuk ta kishte inspiruar që ti më ju lut atij. Për këtë arsye vëlla dhe motër e ndeshme, ti mos thuju në ju luta Allahut apo pi lutëm dhe ai nuk më përgjigj. Për arsye se pejgamberi sa thot me një hadith, Allahu çdo ku i përgjigjet, për vetëm një lloj njerëzve Allah nuk i përgjigjet. Allahu çdo njeriu i përgjigjet, tha për vetëm se një lloj njerëzve Allah nuk i përgjigjet. Tha cili janë? Ja Rasulullah, tha ata të cilët thënë ju luta Allahut dhe Allah nuk më përgjigj. Të kishte qenë ashtu siç mendon ti, atëherë kretë dynjaja do t'i lutshin Allahut azza wa jall. Po ti lej lutjet të Allahut, nkryje punën tënde edhe prite inshallah përgjigjen prej anës Allahut azza wa jall. Por ato thot Ibn Qayyim el-Jauzi, ti kur të lutesh, je i bindur se Allahu do të përgjigjet ty për lutjet që e bosh Allahut. Mirë po kanë thonë, nuk është kusht që sa herë që ti lutesh Allahut, Allahu me të përgjigj që ato çka ti e ke kërkuar. Ka thonë mirë po Allahu përgjigjet në disa mënyra. Mënyra e parë që Allahu i përgjigjet robëve ti është se ti lutesh Allahut dhe Allahu në qatë moment të përgjigjet ty. Pra mendoj se shumë kuj i ka ndodhur një gjë e tillë në jetën e tyre. Ka njëherë në raste të veçanta, ju lutesh Allahut je në gjendje kritike dhe e shohësh se Allahu të përgjigjet. Për ato Allahu i përshkruan mushrikët në Kur'anin e Kerim dhe thot: "Wa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din." Tha kur hypin ata në anije, apo në kohën bashkohore kur hypin në para aeroplana. Tha dhe kur bën aeroplani të turbulencat e saj, edhe anija helbete, nëse frigohet diçka në robit e anija, tha Allahu azza wa jall, tha e lusin Allahun, edhe ateistin këto momente e lutën Allahun azza wa jall. Allahu tha, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Tha e lutin Allahun, tha, me sinceritetin e plot, prej fundit barkit i qenë dua ta Allahu azza wa jall. Mirë po çka ndodhen me disa rob të shkret. Tha Allahu azza wa jall, wa idha fa idha najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Tha kur i shpëtojmë na prej kësaj gjendjes kritike, kur dalin ata zbret aeroplanin në pistën e vet, edhe del anija, atëherë çka ndodhen me ata të cilët kur zbresin poshtë, tha e harrojnë Allahun, nuk thënë elhamdulillah, po thënë piloti i mirë i shkon, ka ditë me menaxhua aeroplanin, por ato nuk ndodhi asgjë. Tha i bëjnë shirk Allahut azza wa jall. Tha nalt e lutsin Allahun sinqerisht, ndërsa poshtë tha i bëjnë shirk Allahut azza wa jall. Për këtë arsye, lutju Allahut, sa Allahu do të përgjigjet. Lloji i parë si të përgjigjet, thamë Allahut përgjigjet drejt pas drejti. Ndërsa lloji i dytë, kanë thënë dietarët islam, ka mundësi që ti lutesh Allahut diçka, mirë pa Allahu e din se me ta dhënë ty që do çka pe don, ajo është e dëmshme për ty. E Allahu nuk ta jep ty që ato, po ta jep diçka që është e dobishme për ty. Ti lypish pasuni, pa Allahu e din se me ta dhënë atë pasuni ti devijosh dhe humbish rrugën dhe shkatrosh familjen. Por ato Allahu ta pasuron zemrën, ti jep dituri, ta uzon familjen, ta ruan familjen në kompenzim të asaj dua që ti ke lyp pasuni material. Ndërsa lloji i tretë, që ka mundësi Allahu në këtë mënyrë me të përgjigj, kanë thonë është se ti ka mundësi që je lut Allahut azza wa jall. Mirë po, është kohë e planifikume që ty me tra një bela apo një fatkeqësi. Edhe ti, kur je lut Allahut azza wa jall, Allahu për hatër dua që e ke bën, ta ka largua atë bela dhe atë fatkeqësi dhe s'ta ka lënë me ra. Ti e lut Allahut diçka të mirë këtë dynjë, pa Allahu shenjë shpërblimi për duan tënde, ta ka kthye këtë fatkeqësi dhe të është përgjigj Allahu azza wa jall, duke mos me lënë që belaja me tra ty. Mirë po kur jemi këtu, ndoshta njëri dikush thot, unë po i lutem shumë Allahut, edhe ja që prap ngoditi një bela. Thot Ibn Qayyim el-Jauzi, kjo lidhet se sa je i sinqert me duan tënde. Nëse ti je shumë i sinqert me duan tënde,
atër kret belaja ka mu largue. Mirë po, nëse ti e lut jo me sinceritetin e plot, atër një pjesë e belas largohet e një pjesë e belas bjerë në varësisht prej fuqisë e duas që e ke ba. Për ato thot Ibn Qayyim el-Jauzi, kjo i ngjan shemllit e shigjetës. Sa ma shumë që shigjeta e ka penin e fort, aq ma shumë e qën larg shigjetën. Për këtë arsye, dhe me thonë edhe ti, sa ma shumë që ti e i sinqert në dua, qaq ma shumë duaja të sjell dobi, e sa ma thjesht ta bësh duan, edhe duaja në atë mënyrë të përgjigjet ty. Pra Allah të përgjigjet në këtë mënyrë. Mënyra e katër që është përgjigjet Allahu Azza wa Jall. Kanë thënë dietarët islam, ka mundësi që ti ke lip Allah pasuni Allah s'ka dhënë. Ka mundësi që ti ke lip Allah me të largue brangat Allah si ka largue. Mirë po, Allahu Azza wa Jall e ka lënë që për duat që e ke bën Allah me të përgjigj dhe me të shpërblyen në xhenetin e Allahut. Për ato ka thënë pejgamberi sa robi, kur ti sheje shpërblimet e duas në xhenetin e Allahut, ka mi thënë Allahu Azza wa Jall, o Zot jam, pse më e përgjigj në dynja? Pse s'm ke lënë që kret lutjet që i kam bë, mos më përgjigj në dynja e më e lënë me më shpërblyen në xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Për shkak të shpërblimeve të shumta që i merr robi në xhenetin e Allahut, për shkak duas dhe e persta që Allah të shpërblen. Nëse ti lutesh Allahut, kanë thënë se pejgamberi sa më tha, duaja është ibadeti vërtet. Mjafton që ti kur të lutesh Allahut, mjafton që kje mu shpërblyje për ato dua që shpërblehesh kur e falish namazin, apo kur e agjërosh Ramazanin, apo kur e bosh haxhin e kështu me radhë. Pra shpërblehesh për shkak të ibadetit që Allahut Azza wa Jall ja ke bë. Për këtë arsye vëlla dhe motër e ndershme, mos thuj se unë po i lutem Allahut e Allahu nuk po më përgjigjet mu. Ti lutje Allahut e Allahu e din më mirë se siç duhet me të përgjigj ty. Ka mundësi që Allah të përgjigjet më njëherë. Ka mundësi që Allah atë lutjen që e ke bë ta kompenzon me një diçka më të mirë. Ka mundësi që ti je lut Allahut, Allahu për shkak të lutjes me ta larguar një bela dhe një fatkeqësi. Ka mundësi që Allahu Azza wa Jall me ta ruajë duan tënde edhe me të shpërblyen në xhenetin e Allahut për shkak të duas. Edhe ka mundësi që Allahu Azza wa Jall mjafton që ato çaste dhe ato momentet që i ke nda për mi u lut Allahut Azza wa Jall, mjafton që Allah ty me shpërblye edhe me ta llogarit ibadet atë kohën që ti je lut Allahut Azza wa Jall. Pra këto kënë disa fjalë në lidhje me rëndësinë e duas, e ndoshta Allahu Azza wa Jall inshallah në dersin e ardhshëm do të flasim lidhje me momentet se kur pranohet duaja dhe cilat janë çastet që besimtarët duhet të i lutet Allahut Azza wa Jall. Elusim Allahun Azza wa Jall që Allah të na mundsojë që ne të i lutemi atij. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.